Reshjet e vrullshme dhe me intensitet gjatë 24 orëve të fundit në Vlorë kanë shkaktuar jo pak pasoja. Pikërisht këtu, në zonën e Jonufrës, në aksin nacional Vlorë-Orikum, një masiv dherash kanë bllokuar lëvizjen e mjeteve në këtë aks. Rruga u hapur të vona të Sejntes pas më shumë se 6 orësh punë nga autoritetet vendore. Por pavarësisht ndërhyrjes, një kraj i këtij segmenti vazhdon të jetë i bllokuar. Ndërkohë lëvizja e mjeteve bëhet me vështirësi pasi në rrugë ka prezencë të madhe të baltës. Banorët e zonës thonë se shkak për rrëzimin e masivit të dheut u bën mbetjet inerte të hedhura në malin e Shashicës nga kompanitë që po kryejnë punimet për bypassin. Nga rrëshqitja fatmirësisht nuk pati persona të lënduar, ndërsa u shkaktuan dëme në disa banesa dhe biznese. Është dëm shumë i madh, erë parë që bllokohet rruga, kanë ardhur shumë dhëra, mua më bën një dëm shumë i madh aty se më bllokuar kat i parë, siç po shikoni edhe ju. I lutem shtetit të marrë masa të ndihmoj për ta pastruar se më mbytur kat i parë. Shteti do të marrë masa pak për ta hapur këtë. Deri nga i bëj pasi, se keni 16 vjetë, s'ka ndodhë në njerë kjo histori. Kjo është një katastrofi. Në ara 5 e në qerek shu. Përsisht. Ishet në automjet? Ishet në automjet, sa do lakit e cepi, t'i këshpi dhe herdi gjithë mali poshtë. Keni shtupin këtu? Jo, pa punoj këtu në këtër një hotel. Ja, jam blokuar shumë dhe në katë parë është mbushur plot me gjithë këtë katë i parë këtej është po i vete afërsisht është futur brënda gjithë lumi. Sipas banorëve, një situatë e tillë nuk është regjistruar më parë.